Unë jam Gjejrane Lokaj, e lindër me 26 dhjetë 1955, në fshatin Pëdesh, kuvendi komunali Deçanit. E lindur nga prindrit Smail Lokaj dhe Hate Marina. Nana ime është nga një fshat i Gjakovës, edhe ajo është e lindur me prindrit e saj, nga gjyshja ime nga ana e nanës Zoja dhe gjyshi Ademi, kurse baba im është i lindur në fshatin Pëdergj, nga prindrit Ryva dhe Sadiku. Unë jam fëmija i dytë me rendë në familjen tonë, para me jenë i motër. Kom lindë një familje numerikisht shumë të madhe. Atëherë tradita tona ishin që familja jeton të në bashkësi edhe kushërit bashkë, jo vetëm vëllezërit e dy prindërve. Kështu që unë kom pas fatin të lindin vjeshtë. Atëherë kur ka qenë vlugu ma i madh i punëve, me cilat merreshin të gjitha familje tona pothuajse me bujqësi, dhe në atë kohë, si shtregon nana ime, ka qenë një dimën shumë i egër, me borë dhe acarë shumë të madhë, kurse numri i antarëve të familjes kur kam lindun, ka qenë 87, që më bënd të ndihe mirë për një historik të tilë, se edhe pse ka pas punë të bujqësis dhe jenë marrë me bleg të ri, e kurse si veprimtari tjera, mërgem apo shkollim, as edhe i mashkujve, ka qenë harmonie madhe, ka qenë shkolle madhe, sepse nuk ka qenë vetëm një klasë, po ka qenë pothuaj se i bashkon dy klasë dhe të gjitha gjeneratat bashkë. Dhe aty ka qenë mundësia shumë e madhe të edukoheshen formën dhe në rrugën tradicionale, vendit cilit i takon këtë fak Dugagjinit, qëfar jam unë dhe ku kam lindun, nanën tjetër të mësoj shumë nga gjitha këto aktivitetin bashkësi që jënë zhvillua, gjithmonë t'las për gjitha gjeneratat, kurse ka qenë edhe një mundësi tjetër që t'i dush të gjitha ta njerëz dhe shpirti ytë jetë plët dashuri. Kjo ndoshta gjeneratën time e veçan nga jo dhe gjeneratat tjera që ne kemi pas një fat t'il, por gjithsesi që edhe këto bashkësi familjare kanë pas rregullat e veta dhe gjithkush i ka ditë detyrat e veta. Unë si fëmijë atëherë, sa kom qenë ndoshta në moshën 4, 5, 6 vjeçare, nuk ka qenë atë shumë fëmijëria ime e ngarkume me gjana tjera, përveç se lodrat që i kemi pas gurin, bullushtrën dhe ato lojna tjera i thëshim me krupnaj ose diçka tjetër, përderi sa kur kom fillu e shkollën fillore, atëherë veç jën rritë angazhimet tona, por them të gjeneratës sime, nuk ka shumë veç anti Gjejrania në këtë rast, se ne atëherë përkujdeseshim për lopt, për dhend, për pullat, shumë herët jemi kyqë edhe në punë të ambisnis, undihmonim nanave, nuk ka pas atëherë televizion, nuk ka pas kompjuter, nuk ka qenë mundësia televizishti, jashtë familje me shku të shoqet, si kur tani, se ne gjitha shoqet i kishim në shpe, ishte familja shumë e madhe dhe kishim shumë fëmi, nuk ndihej ajo nevoj, për drejten mjë thonë edhe raste shumë të ralla ishin, sepse ndoshta familja jonë ka qenë familje ma e madhe në fshat, por kishte edhe familje tjera, dhe ne në mëngjes i ruishim lopt, që shta ishim ashtu, dhe meshim buken, një ushqim që ka qenë shumë larg prej mënyrës përgaditjes dhe prej produkteve që i kemi sëtë në tryezat tona, por ishin ato nga bagti tona, ato që gatuheshin në shtëpi, dhe me buk në qantë ne shkojshim në shkollë. Është edhe diçka interesant që ka duhet të aceku se atëherë nuk ishin qantat as të mdhaja, as të bukra që farë jënë sot, por nuk ishin edhe me pesha strona për neve. Ne kishim një liber, dy fletore, një laps dhe ato i huazonim nga shoqet, nga shokët e klasës. Kjo është ndoshta diçka që ka gjeneratës ti me imbetet e në kujtes, por dhe t'jem modeste, mirë po këtu mund tjetë edhe ladë, se ne kemi mësu ma tepër. Po një ashtu sa këthe eshim për i shkollë, ne prapë angazhohemi në punë të shtëpisë, unë qysh e vogël,
kom gatu bukën e mistrit, kom qenë pak ma ambicioze, ma kureshtare, por edhe ndihi nevoja që ti ndihë më isha nanes ma tepër, se pas meje, vjenin edhe shtatë zanit dhe lindjet e fëmijëve tjerë, që detyrimisht duhet për kujdesi dikush në veçantë, ndoshta kom një veten më të përgjegjshme në atë drejtim, dhe verën e kemi kryna një bjeshkë, për shembull në bjeshk i theshim plaçic, bjeshka prej lepit, gjitha njëra është afër Gjeravicës ajo plaçica, dhe qysh e vogël, të them e vogël, ndoshta mosha 10 vjeçare, mund të jetë e tepërt, kur unë e kom marrë një pjesë shumë të madhe të përgjegjësisë familjare dhe të përkujdesjes për motrat e mia, dhe atëherë ne mbledhim fryta, malesh, borovnica dhe shumë bimë tjera mjekuse për cilat nuk dinim atko, por dinim vetëm mundësinë se përmes tyne mund të përfitosh. Dhe prapë po them isha e vogël, por me një peshë më të madhe edhe më të veçantë nga moshatarët e mia. Po një ashtu sa vinim ne prej bjeshke fundi i gushtit fillimi i shtatorit, ishte edhe një mundësi tjetër një përfitimi ekonomik, që jo rastisht e përmend këte, se kjo mungon tani kjo përgjegjësi gjeneratave tjera, gjeneratave me të reja ndoshta dhe me një moshë më të shtyme, e jonë kur flas tani për moshën time 10 vjeçare, edhe gështenja që fshati po bergj, është një fshat ku ka shumë gështenja, shumë afër fshatit, tim fshatit po bergj, është podi i gështenjave dhe podin e gështenjave dhe ta përmendi për faktin se aty ka gështenja që ne i mblenim, që karakterizohet dhe veçantohet vendi im, mirë po podi i gështenjave, edhe është vendi ku ka qenë caku i ushtrisë serboslave që prej podit gështenjave ku ata jënë vendosë aty, kanë granatu dugaxhinin prej podit gështenjave dhe ajo është tmerri cilin ne asnjëherë nuk e harrojmë se prej aty është granatu fshati po bergj, vokshi, slupi, prej lepi edhe deri te gramaçeli ndoshta. E pikërisht gështenjat ja kanë dhënë emnin podi i gështenjave e unë si e vogël aty kom bledh shumë gështenja, ato të mira materiale që i përfitonim, blenim garderob, sa të hëna ma shumë jemi rritë me teshat e njëra tjetres, kur kanë qenë motrat, njëri tjetrit kur kanë qenë vlazën, kuptohet nuk ka pas sa të heras shqitore, nuk ka pas në farë unë e derin moshën madhore, ndoshta madhore, kur thëmë, kur i kom bo 15 vjetë, kom ditë me dalue një dinar prej tjetrit, se ne s'kemi pas kontakt as me t'holla, atë kohë nuk kanë pas kontakt as familje tjera, i zoti shtëpisë ishte ashtu, ai rregull familjar, rregull i pashkrum, por që ka funksionu me vjet tana edhe ka kompletu traditën në atë vend ku jemi rritë se cili prej nesh. Në shkollë kom su shumë, kom qenë gjithë mund zanë se shkilqyshme, kom qenë shumë e urtë, shumë e sjellshme, shumë e dëgjushme, por shumë inatëqore me vetën time. Qka këte preferojnë dështa, se gjithmonë kom pas kërkesa matë mdhaja para vetë vetësime. Gjithmonë i kom parashtru vetë vetësime, kërkesa matë mdhaja, dhe më thonë shumë pak ju më knaqën me atë që kom pas. Ndoshta kjo është një veti e mirë, është karakteristike që gjithë njerëzit nuk e kanë, por kjo pak të ndihmon me arritë cakun tanë. Dhe më thonë, e ndëgjushme, e urtë, mirë po kom qenë shumë ambicioze. E kom punu shumë gjithmonë, kom su shumë, kom dëgju shumë. Kjo në pikat shkurta është fëmijëria ime, që jam rritë bashkë me motrat e mia. Nana ime dhe baba jem ndjes pas të cili ka vdekë para 6 viteve. Nuk kanë pas fatin të kenë djalë, të rritun, si fëmi tyne. Ata vlazën që kanë qenë kanë vdekë, njërin moshën 7 mujore, tjetrin moshën 1 vjeqare, kështu që edhe për kundra saj që unë kom pas vullnet, ka qenë edhe nevoj që unë ta marë përgjegjësin për një pjesë të obligimeve familjare ma tepër, edhe kur po thëmë kom punu shumë, është dasht punohet shumë, është dasht organizohet jeta, është dasht ushqehesh, është dasht pjetoj si gjithë njerëzit tjerë. Kur jam rritë pak mati, kom shkru shumë, shkru edhe sot e kësa i ditem, kujtohen shumë mirë ato vjesha
që kanë pas formën e vetë, kuptohet, në atë shkollë ke shkru për zogun, dilin, për lirin kemi shkru shumë, kemi shkru mandej për një plak për ato gjana që i kemi pa afer vetës, aty jemi frimzu dhe ato i kemi shpre, mirë për mund bën krenare edhe ajo. Por ajo që ka e veçan dështë a gjejranjen për tjera, prej shumë tjerave, jo prej gjeneratës ime, është që unë gjithmonë e kom pa femnen, si diçka e cila ka nevoj gjithmonë të përkrahet. Disi e kom vrejtë se është jeta e saj, ndështë edhe ato regula, që është organizu jeta familjare, parefisnore, dhe që ndërlidhë shumë afer me traditat në cëtat keni mjetu, por edhe me situatën e cila ka qenë, se femra nuk po du më thonën që ka qenë shtypun, por ka qenë ajo që e ka pas drejtën e kërkesave pak sa ma të kufizume gjithmonë. Femra ka qenë ajo që është dashtë punon shtëpi dhe të knaqet me ate që i është servu dhe i është afrue. Femna ka qenë ajo e cila është dashtë të bën amin me një formë. Nuk është pyt shumë shpirti i saj, nuk jenë pyt shumë kërkesat e saj. I ka pas detyrat e caktume, plëtësaj detyrat, mas falë, mas bën zhurem, je lodha apo nuk je lodhë, nuk ka shumë rëndësia. Jo se ti duhet punojsh, ti duhet lodhësh. Dhe ajo ka qenë gjithmonë dështë a diçka që ka mund ka bo, të ndihem pak sa ma ndryshe. E kom vrejt një shkelje në atë drejtim dhe ajo ndoshta ka qenë arsye që unë i kom dhënë jetës shumë, u kom dhënë tjerëve shumë dhe i kom dhënë gjinisë time shumë, që në atë moshë. Që në atë moshën e kom brejtë se femna duhet të mësanë, që në atë moshën e kom brejtë se femna duhet shkollohet, që në atë moshën e kom brejtë se femna duhet të ndryshanë vetë vetën e vetë, edhe rrugëtimin e vetë, dhe të i përdojë gjitha mjetët me arritën cakun e vetë. Kjo më bënë me dije se nuk kom qenë e knaqën me atë mënyrën se si kanë jetu femrat, drejten mi u thonë. Dhe që atëherë unë jëmë kyqë në atë drejtim. Vera, fshatrave të komunës Deçanit, është pëthujse në Bjeshkë. Dhe ne në Bjeshkë ishim të ndame prej prindve tonë. Me agjen në djesë pas dhe gruën e agjes, gjdo verë në shkonim në Bjeshkë. Jeta në Bjeshkë, ndamjen nga prindë, dhe ti ta kalon një tre mujor largë familjes, ka pas malin e vetë. Dhe unë ka pas edhe brengën tjetër, si motër e pa vla, sepse në kom qenë shumë e lidhën me familjen time, emocionalisht dhe jetën time fizike. Mirë po, nanën tjetër, motrat cilat ishin matreja se une. Dhe ajo ka qenë regull të na, bagtia, shumë dhenë, shumë lopë, ato pa tjetër që duhet të shqeheshin në Bjeshkë, mirë, po neve si këmina përgaditin në thëjshin të kuqen facet, dhe me thënë ajri, pastër, gjelbrimi, dhe vërtet ishte e shëndetshme ajo, kështu që Veren, pëthuj se për para nuk organizoheshin të arsë matë verës dhe këto ahengjet familjare, nuk ka pas si ta një mërgimtar, kotë caktume, dhe me thënë martesat bashin edhe dimnit, edhe pranë verës, edhe vjesë, edhe verës. Dhe verën e kemi kalu në Bjeshkë ma tepër. Në Bjeshkë atje duhet përkujdeseshim për bagti. Unë, më dhemëshin motra që ishin ma treja sa une. Drejten mi thonë, gjithmonë kom dalin balë tyne dhe ne i njelëshim delet. Lopt jo, grujagjes dhe agja përkujdeseshim për to, kurse delet bagti ma e imt. Ne mjelëshim delet, mjereshim me përpunimin e qumshtit, mjereshim me higjenin dhe mirë mbajtjen e ambientit ku jetonim dhe të garderobës. Ishte pak sa lëllshme, po edhe në Bjeshkë ne kishim ato stani, ju thëshim, dhe më thonë atë vend ku jetonim në formën organizume, afer njëri tjetërit. Kuptohet parrym, kuptohet forma ushqimit, lajmen nga familja mërshen njëherë në muj, edhe ato andra ishin të lidhune me familjen, dhe Vera kalon të pon këtë formë, dhe më thonë e mërë ishim me punë të ambisnis, me higjenë, në mirë mbajtjen, por gëzimi maj madhë ishte koha kur ne djergëshim prej Bjeshke. Unë këtë rast e falenderoj edhe gruën e agjës e cila është për kujdes, po si kur nane jona, gjithmonë në ka përgadit ushqimin, është për kujdes për higjenën tonë, ajo është një gruë cilës unë
i ndishëm bërgj para saj, nuk e ka përdor tonin e jegër asni herë, edhe kur kemi qajt njëve për malin e familjes, për shemull, e gjithmon në ka ngushlu, gjithmon në ka përgdhel, gjithmon është kujdes, por ka qene se tjetra sa jo ka pas djem, kurse nana ime ka pas vajza ma tepër, dhe unë gjithmon komendue, a thu qka përbojnë, a thu si poja rinë, Baba jem një burë plak pa djallë, me misrin, me livadhin, me barin, me këto punë tjera, cilat ishin punë që fshatartë nga ato jetonin dhe ashtu organizohi jetan fshatë, vind të shtatori mandej. E veçanta tjetër është ndoshta se neve qysh në shkollë filore, sa rriteshim pak, ishte tradita jo, dhe për ma te për ndonjena që ishte pak ma bukur, veç fillonin mset me lypa, jo që ka kam jetën kujtesën time, do më thonë si rritej vajza pak ma te për dhe interesoheshin për te. Vente dikosh, pa dica jo është e mitur, pa dica jo fare në kokën e saj nuk duhet me ndonë për martesën atë ko se ndëprehen edhe interpret fëminia, me gjitha lojnat, me gjitha mësimet, shkolla dhe krejt, andrat e saj veç orientoheshin drejtim tjetër dhe ashtu përgadite e psikikisht, sepse imponohen nga traditar dhe nga familia. Në atë rast, unë gjithmonë reagojshem, gjithmonë kom reagu, gjithmonë nuk din dështa njëre jo ka caktu me jetën, para se me jetue dhe të ngrehë rruga jetës. Në drejtim, gjithmonë ka qena jo që unë vetë me vete këmë thonë, o zëtë, po sa të rritish duhet me njëherë të martohesh, a kur gjo tjetër nuk duhet me bo një jetë, dhe më thonë ka qenë kjo që mu nuk më kalon të qetë, gjithmonë është trazu diçka në shpirtin temë, sa për vete, sa për të tjirat, dhe gjithmonë në shkollë bisedonim, që në moshën ma të vogël, ndështë ta 2-13 vjeqare, atëherë kur fillan të puberteti, se gjeneratës time i ka fillu puberteti, ma vonë se tjerave, nuk ishim në asë të shqyshme, sa duhet, asë edhe të zhvillu me asë sa duhet, kemi qenë dhe vajza ma të vogla, ma temta, por aje qka ka qenë të une, gjithmonë ka qenë brenga, qka do të bëhet me motrat e mija pa vla, sa do të ndikon tradita, sa do të mundet baba im rezistuen këtë gjendje, qka të të bëhet me nanën time, për kem shumë e sinqerte dhe shoqet e mija, për ma te për ato që mëse ishin shumë, diqysh, kom qene vogël e imt, për gjithmoni i kom vrejt këto gjana që duhet ndryshohen, duhet bëhet diqka. Dhe në fakt, kure kreva unë klasën e 8, me gjitha 5 që kom su shumë, i kisha shumë për klasë, edhe arsimtarët kujdestari në klasës për ma te për disa mësuse që në atëher i kem pasi dalë. Se nuk ka pasi cili fshatë mësuse, dhe ti si e shifshën mësusen, të i shkun punë, i se primzohëshe ma te për e kishe motive, kishe model, dhe gjithë qka, edhe e lakmojshë, ishte t'i shka e lakmushme për ty, dhe unë më ndojshë natën, ditën, asa për vete dhe për motrat e mija, asë njëherë nuk e nda jetën ti me prej këty në ishën, ma treja, motra pa vla, ajo kohë, dhe këte duhet të them, kjo është, ndështë të them, ma te për nanat e reja dhe për shëshnin cilën po ndërtojmë tashë që mu më gëzën fakti, se për para, nënë fmi, dhëtë fmi, edhe nëmë dhëtë fmi me lindë nana, duhet lindëshin e ata fmi, deri sa ta ka një trashëgjimtarës e një djallë, familja. Vreheja jo edhe në familje, ishe ma e shkelun, si të thojnë, u dashke me dhonë shumë tishin nga vetë vetja për me qene barabartë me tjetë, vreheja jo, për fatë të keqën familjet kësovare, vreheja dhe vrehej me të madhe, edhe kjo ka qenë diçka që ka mu më ka pengu shumë, dhe gjithmonë kom thonë, po pëse më së shkollohet femna, po pëse më së del femna, diqyshe shisha si denim, imponimin e regullimit tjetës, nga të tjetë për vetë vajzat. Nanën tjetër shisha vajzën si shumë dhemshme me ata mësit, viken ja me lypë, viket tjetëri me lypë, dhe në femna, gjenia femnore, vesh në ishim ka ardhë një njeri. Ani mas 2-3 ditë ti mërë që vesh të ajë, erdhë me lypë këta ose këta. Do më thonë, shkoj ke martesa e vajzave, fejesa dhe martesa e vajzave në këtë formë, që ma shumë i kanë gjatë diçkaje, si me qeni legale, pa ditas nëna e vajzës, pa ditas femnat, pa u publikua jo. Dhe gjithmonë këta ko marë, për atë mosh po flasë, sëtë së është interesant me thonë këte, për atë mosh, unë se e re gjithmonë, kom thonë, o zëtë, po njeri se gjithë, por e denume.
njëri si gjithë për patë drejta. Dhe këtu, besamni, këtu, ka fillu me dalën si përfaqë guximi I Gjejranës, që duhet të bëhet diçka. Atëherë nuk kom ditë luftë, se luftën e kom pasi diçka shumë të madhe, që shë kanë tregu gjyshri tonë luftën e dytë botënore, por e kom pa një farë përpjekje, nevojen për një përpjekje, nevojen për një angazhim, e kom pa nevojen që duhet ndryshohet diçka. Për balë me jem susja ose një infermjere e fshatit, si shumë e lakmushme për mu, një idolimi, në anën tjetër, ato përgdhelje dhe dhuratat në fund vitit shkollor, dhe motivimi që na bani neve mësust, se ti jenë zanë se e mirë, gjithë kush I pëlqen fjallët e mira, komplimentet jenë të mira, aty mës të mashtrohemi me thonë, njeri është njeri, është qenje, nuk është ngurt, diri në atë masë. Dhe edhe mësust në imponojshin neve dhe shishet I vetën diçka që ka ma, I e pak sa ma e veçanë se tjerat, edhe që atëherë shpirtim ka qenë I trazumë. Mirë po, unë I kom taku asaj familje, edhe pse kjo familje u cëptu ma vonë, nuk ishim gjitha të antarë, bashkë me kushëri, që jemi sot bashkë, por ishin a gjallaret, baba im ma I madhi, por pat drejt të kërkimit unë që të shkollohëm.